Hej, mirë se erdhët përsëri. Jemi përsëri me librin e math, pra Business Mastering nga Tony Robbins, më letja gjej, ja ku është. Okay? Dhe sot do trajtojmë forcën 6 që është optimizimi dhe maksimizimi vazhdueshëm. Shiko, duhet gjatë gjithë kohës të gjejmë kohë dhe të ulemi të analizojmë çfarë jemi duke e bërë, si jemi duke e bërë, dhe të mundohemi të gjejmë mënyra për ta përmirësuar atë. Pra, duke mos shtuar sisteme të reja, duke mos shtuar procedura të reja, duke mos shtuar shtaf të ri, duke mos ndryshuar produkt apo shërbim, duke mos ndryshuar zyra, duke mos bërë asnjë gjë tjetër, thjesht të ulesh dhe të gjesh kohën dhe të shohësh me kujdes. Ku jam duke shpenzuar më tepër nga sa duhet dhe të fillosh të kursesh? Ku jam duke argjuar më tepër kohë nga sa duhet dhe të fillosh të kursesh kohën? Ku jam ose çfarë tipologji e klientësh janë ata që më gjenerojnë më tepër para dhe të fillosh të kujdesesh për ta më shumë, të punosh me ta më tepër? Ku jam duke investuar më shumë kohë dhe para ndërkohë që jam duke marrë më pak? Në çdo gjë që ne bëjmë, duam apo nuk duam, ne funksionon ligji i Paretos, pra ligji 80-20. Në përgjithësi, në shumicën e rasteve në jetën tonë, aty ku shpenzojmë 80% të kohës, marrim 20% të rezultateve. Dhe aty ku shpenzojmë 20% të kohës, marrim 80% të rezultateve. Kështu që nëse bëjmë të analizë dhe gjejmë se ku jemi duke investuar ne 20% të kohës tonë, apo parave tona, dhe marrim 80% të rezultateve, atëherë fokusohu këtu. Mos u merr me 80%, mundësisht rrëzoje fare 80%. Dhe nëse shkojmë te optimizimi, çfarë thot Toni për optimizimin? Pra, çfarë duhet bësh sipas Tonit për të optimizuar punën tënde, biznesin tënd dhe jetën tënde? E para, pra je ka bërë në 5 hapa që duhet ndjekësh në formën e funnelit, pra në formën e hinkës. E para, rrit lidhse të tua, pra rrit klientet potencial të tu, ata persone që interesohen për ty. Pra krijo më shumë trafik. Si mund ta bësh të? Këtë mund ta bësh me blog, me reklamë, mund ta bësh me email, me media, me referime, me telefonata të ftohta që ti bën, mund ta bësh me bashkëpunëtor me social media, Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram, YouTube etj. Mund ta bësh në prevente të ndryshme, mund ta bësh në 1001 mënyra. Pa krijo, pra mundohu brenda punës tënde, biznesit tënd të krijosh më tepër njerëz që vinë ke ti, të cilët kontaktojnë ty, të cilët të pyesin ty, të cilët të njohin ty, të cilët interesohen për ty, sa më tepër njerëz. Dhe ajo çka Tony thot kur bën analizën e vet, më saktë e bën Keith Cunningham, thot sikur ta bësh 10% këtë gjë. Pra ti të shtosh vetëm 10% më shumë lidhsa. Dhe pastaj mbasi shtove këto lica, mundohu të krijosh pra të rrisësh efektivitetin e procesit shitjes. Pra, si fillon procesi, si ndiqet, si vazhdon, si bëhet follow-upi, të gjitha këto procedura ti rregullosh pak më shumë. Dhe ta rregullosh vetëm 10%, jo më tepër. Vetëm 10% ti të kesh mundësi të rregullosh, pra numrin e kontakteve që komunikon dhe bën, numrin e telefonatave apo komunikimeve me kuptim cilët i bën, numrin e kontakteve të cilët i rikrijon, numrin e mbylljeve dhe numrin e ndjekjeve përsëri të këtyre kontakteve. Vetëm 10% të rregullosh më shumë. Nëse e bën më tepër është fantastike. Dhe mbasaj kalo tek faza e tretë, e cila thot rrit konvertimin e shitjeve. Pra, të kesh më shumë klient të cilët pranojnë të bëjnë biznes me ty. Dhe nga këta, nga gjitha klientë që ti kemë për para, shto vetëm 10%. Dhe nëse këtë e bëni deri në fund fare, do shikoni se sa rritë të biznesi juaj. Pra në çdo hap, shtoni vetëm nga 10%. Si mund të bëni këtë? Të mbylli më tepër klient, të keni një rjetë apo një komunikim më të mirë follow-upi dhe të kërkoni referime. Statistikisht, nga studimet bëra, klientët më të mirë janë klientë e referuar. Dhe klientët më të lirë janë klientë e referuar, sepse nuk kushtojnë asgjë
zero para. Pra një klient i referuar, referohet nga një mik, referohet nga i klient, referohet nga i bashkëpunëtor, referohet nga një event, referohet nga një shok, referohet nga dikush i cili ty të njeh. Dhe ai të jep mesazh pozitiv apo të jep referim pozitiv për ty. Pra, këtë klientin e ke super klient dhe të kushton zero para, nuk e pse shpenzon për media, në për reklama, në për Facebook marketing, Instagram marketing, LinkedIn marketing, në për eventi ku të pagush para e tjerë. Fare, zero, thjesht kërkoje, kërkoje klientin. Pra shkon bën një biznes me Marion dhe mbasi mbaron biznesin me Marion, thot Mario, faleminderit shumë, u kënaqja, ishte fantastik fare, e mbyllëm, do doja përsëri të bashkëpunoj me ty e tjerë. Dhe ti ndahesh e përqafon, takoheni, përshëndetje, miropafshim. Prit. Mario, pra, nga sa kuptoj, je shumë i kënaqur nga shërbimi im, nga produkti im, nga unë. Të lutem, a mendon që mund kesh në i mik, në i shok, në i klient, në i bashkëpunëtor, në i kushërit tëndin, i cili do donte të merrte shërbimin tim, do donte të merrte produktin tim, do mbëje mua nder, por, për sa kohë që ti je i kënaqur, do i bëje dhe atij asaj nder. Mario fillon të ndizë dhe thot, wow, se kisha menduar këtë pjesë. Po, kam unë, mund vi filani, fisteku, ku di unë Albi, Joti, Johnny, Jimmy, Jeku, po mund vi shumë klientë tjetë cilat Mario të referon. Dhe Mario, para se ti referoj, bëni telefonat dhe i thot, Jim, John, Albi, shiko se unë fola me klientin, kishte i produkti shërbim fantastik, unë e moram, pëlqeu shumë, jam shumë i kënaqur me të, mendoj që edhe ty do të bënte punë. E kupton çfarë klienti fantastik është ai? Dhe shumë prej nesh në bizneset tonë do ta bëjnë shumë herë më tepër këtë. E katërta, shto vlerën e transaksionit. Pra merr më tepër para. Si ta shtosh vlerën e transaksionit? Pra, nuk është e thënë të njëjtin produkti t'ia shesësh më shumë atij. Jo. Shitja e produkt dytë. Shitja më e lehtë është shitja e dytë. Pse? Një, sepse klienti gja e ka vlerë, pra e ka vlerë produktin nga ti, pra shitur ke ti, ke produkti, ke shërbimi yt. E dyta, nëse shi produkt apo një shërbim i cili lidhet me produktin e parë apo shërbimin e parë, klienti në subkonshiencën e ti do t'i thotë vetes vetë, po, bli edhe këtë se ky të ndihmon për këtë parin që ke vlerë dhe absolutisht do ndihesh më mirë. Për shembull, do shesësh një apartament dhe klienti ka parat gjendjen llogari bankare. Dhe mbasi ti bën kontratën dhe kupton që klienti do të transferoj parat nga llogaria e vet ke llogaria e shitit e thua. Shiko, ore, pse nuk i mban parat e tua në llogari? Po si ti mbajtë, të blej pronën? Po, ta blesh pronën, por mund ta blesh me cash kolateral. Pra mund të shkosh te banka dhe të marrësh një kredi cash kolateral dhe ti parat e tua i mban gjendjet bllokuara te banka, njëkohësisht blen te pronën me parat e bankës dhe njëkohësisht përdor sistemin e bankës për të verifikuar dokumentacionin e pronës tënde. Për çfarë? Për 1% interes. Wow! Klienti nuk e dinte këtë gjë. Ti ja shite kredin atij, ai është super i kënaqur, njëkohësisht ke një klient i cili ka përsëri parat në llogari bankare. Çka do thot? Ai me ato para mund të blej diçka tjetër, mund t'i prezantosh diçka tjetër, mund t'i lëj garanci për diçka tjetër. Ose mund t'i shesësh, me qënë se jam unë në real estate, pasurit e paluqme, mund t'i shesësh mobilimin, mund t'i shesësh pajisjet hidrosanitare, mund t'i shesësh arkitektin, mund t'i shesësh punime teksta që ai do bëj, mund t'i shesësh çfar të duash ti. Një produkt ekstra që ati shton vlerë, po që ti merë një komision ekstra nga ai. Dhe pesta, është të shtosh më shumë vlerë. Pra, ndiqe, jepi më shumë, ndiqe, jepi më shumë, shtoj vlerë, dhe merë vlerë më shumë. Pra, sa më shumë vlerë ti shtosh, ati klienti, ati bashkëpunëtori, ati, pra, për produktin apo shërbimin tënd, aq më i kënaqur ai do jetë, dhe aq më shumë do të bashkëpunoj me ty, por njëkohësisht, ke mundësi të harxhosh ti, më tepër energji me të, sepse je shumë i sigurt që ai do ta kthejë mbrapsht energjinë tënde. Pra shkoni për një drek.
Shkoni, ofroj një produkt falas, ofroj një shërbim falas dhe kërkoj referimi që thash pak më përpara. Pra mund bësh shumë gjëra nga një klient i cili është i mirë shërbyer. Dhe përsëri edhe këtë rrite vetëm e 10%. Dhe në qofë se bëni matematikën, në qofë se cilin për i tyre, pra në të 5 pikat, ti eshton vetëm e 10%, në fund fare, biznesi jotë do jetë rritur me 33%. E kush nuk ka mundësi të ashtoj biznesin e vetë me 10%? Kush nuk ka mundësi të shtoj më tepër kontakte? Kush nuk ka mundësi të marrim më tepër referime? Kush nuk ka mundësi të shtoj më tepër vlerë? Kush nuk ka mundësi të ashtoj vlerën e transakcionit? Të gjithë ke mundësi. Vetëm e 10% dhe biznesi shtohet me 33%. Pra, ajo që ka deshëm të trajtojmë sot është optimizim dhe maksimizim i vazhdueshëm, i çfarë do lloj gjëje që ti bën. Pra optimizo kostot, optimizo procedurat, optimizo sistemet, maksimizo fitimin, maksimizo, pra ul në maksimum kostot fikse që ti ke apo kostot e përhershme të rregullta që ti ke, duke bërë këtë, je duke rritur biznesin tënd. Kjo ishte forca e 7 në vijim të serialit 7x7 që ne jemi duke bërë nga Business Master Tony Robbins, pra 7 forcat e vështrimit biznesit. Dhe nëse doni të shikoni video të tjera, klikoni këtu. Nëse doni, madje çfarë? Jo, nëse doni, regjistrohuni, bëni subscribe të kanali im në YouTube, pasi do gjeni video të tjera pafund shumë interesante. Këtu. Kalofshi bukur, dëgjohemi te videoja tjetër nesër. Mirupafshim.